të baletit shqiptar. Adela dhe Anxhelo Muçollari janë balerinët e parë të premierave më të bukura që kanë ngjitur në skenë teatri kombëtar i operës dhe baletit. Me portret të bukur, me linja perfekte dhe posturë shumë të mirë, ata kanë qenë kudo, në qendër të vëmendjes, në spektakle, festa, premiera dhe janë adhuruar nga publiku. Janë 10 pandar në pasionin për vallëzimin. Kjo i ka frymëzuar drejt një ideje të madhe për kërkimin e talenteve në gjithë Shqipërinë. Adela, sapo jeni shkëputur nga disa projekte shumë interesante që keni bërë me fëmijët, me moshat më të vogla të baletit, dhe tani shkoni duke u ngjitur lart e më lart me një projekt që ka dhe një titull që lidhet me yjet. Ç'është ky projekt, si ka ardhur dhe çfarë rrugëtimi ka deri në finale? Në fakt, titulli i projektit është shumë i veçantë sepse është jemi të gjithë të përbërë nga yjet. Është për grup moshat 15 deri në 29 vjeç, për të gjithë talentet dhe për të gjithë të rinjt që kanë dëshirë dhe kanë pasion baletin, instrumentin. Projekti që titullohet We Are All Made of Star do të udhëtojnë nëpër Shqipëri. Jo vetëm për talentet në fushën e baletit, por edhe në fusha të ndryshme të muzikës dhe aktrimit. Adela dhe Anxhelo flasin plot pasion për synimet e projektit. Unë do t'i them të gjithë të rinjve që janë të mirëpritur në këtë lloj projekti, sepse nuk është një projekt sfidues midis njëri tjetrit, po është një projekt krijues, se si mund të krijojmë njëri tjetrin dhe se si mund të krijojmë atë bashkësinë tonë të madhe për të shkëlqyer. Pa diskutim që mbështetjen tonë do ta kenë patjetër, sepse do të jetë jo vetëm ky projekt për finalizimin e kësaj gjëje, për atë natën gala, për performancat e jashtëzakonshme që do të krijohen, por dhe në rrugëtimin e tyre, në çdo produksion që neve do të krijojmë. Të rinj do të jenë kryefjalja, sepse mendoj që rinia është potenciali më i mirë i një perspektive të ardhshme dhe unë mendoj që duhet të kuptojnë të gjithë të rinjt që i miri është midis më të mirëve. Dhe gjithmonë këtë fjali unë e kam mbajtur me veten time dhe duke krijuar këtë fjali mendoj që të gjithë të rinj duhet jenë midis më të mirëve, sepse vetëm kështu mund të krijohet dhe vetëm kështu mund të ngrihet ky nivel artistik i të rinjve. Që kështu i bëjmë thirrje të gjithë të rinjve në të gjithë Shqipërinë. Kush ka dëshirë, kush ka një talent. Më pas do thoja kush është ai talent që ka frikë të ekspozohet, nuk ka pas mundësi të reklamohet, është një mundësi shumë e mirë për të nisur një rrugëtim edhe për të shkëlqyer dhe vërtet për të treguar secili nga ne se kush është ylli që mban brenda vetes. Dhe ftesa që do të bëjë yjeve të ardhshëm? Të gjithë pa përjashtim, të vinë dhe ta provojnë veten, të marrin pjesë në ata audicione dhe pse jo dhe një eksperiencë krejt ndryshe nga çdo gjë normale në ditën e jetën e tyre, të marrin pjesë, ta provojnë një. Por të ndash të njëjtin profesion me njeriun më të dashur është më shumë se sa një sfidë. Ide të ndryshme, ndjesi të ndryshme në përjetimin e rolit duhet patjetër që ta gjejnë një fill të fortë lidhës në skenë. Dhe ky fill lidhës është talenti. Ata e kanë. Është një mundësi shumë e mirë për të treguar veten dhe për të hapur dyert e talenteve më të reja për Shqipërinë. Kur je ngarkuar mjaftueshëm me profesionin tënd si prima balerinë apo edhe si koreografe, çfarë të shtyn që të shkosh pikërisht, të zbulosh, të ndihmosh, të nxitesh talentet e reja dhe t'i kërkosh, sepse
pa syrin tënd, pa kërkimin tënd, nuk do të funksiononte një spektakël, nuk do të funksiononte një konkurs. Më duket shumë punë e bërë para se të mbrihet këtu. Çfarë të nxiti fillimisht për të shkuar tek talentet e reja? Më pëlqen që, siç ju e thatë, unë kam një kohë shumë të angazhuar si prima balerinë, në anë e koreografisë, të pedagogjisë, por më pëlqen gjithmonë që të trashëgoj atë çka unë di. Dhe mendoj që talenteve të reja duhet të shkosh, t'i kërkosh, t'i japësh atë eksperiencën tënde, t'i japësh mundësinë, sepse në një farë mënyrë kjo është një mundësi shumë e mirë promovimi për gjithë talentet e reja. Dhe duke zbuluar talentet, mendoj që mund të rritet niveli artistik i Shqipërisë, sepse Shqipëria ka shumë talente. Dhe të gjithë këto bashkë mund të bëjnë ato yjet që neve shikojmë lart në qiell. Ka një shembull që ti e ke ndjekur, apo një shembull që ty të ka ngacmuar dhe ke thënë edhe pse mos ta bëjmë dhe ne që jemi të rinj? Shembulli që do doja që të ndiqja është një lloj eksperience e Emja dhe Anxhelos, se si mund të bëhet çdo gjë më mirë, se çfarë mund të bëjmë më mirë. Dhe pikërisht kjo mendoj është diçka ndryshe, është shumë herë e parë për dy artistë në moshën tonë të rinj të mbështetim të rinjt, sepse mendoj që duke mbështetur talentin sot do jetë një eksperiencë shumë e mirë dhe një mbështetje shumë e madhe nesër për artin. Dhe sigurisht që nisi për një mbështetje më të mirë, unë jam gjithmonë shumë e lidhur pas punës dhe diçka e të reje që të vjen në jetë, dhe mendoj që kjo është një eksperiencë shumë e bukur për mua si artiste dhe për të gjithë talentet që unë dua t'i përkrah dhe të jem, pse jo, rrugëtimi i tyre i parë që ta nisin me mua. Pra del në skenë që në punën tënde dhe Anxhelo është diçka e pandar. Është vërtet interesante dhe duam ta dim se ç'do të thotë ti jetosh në një familje me dikë që ke të njëjtin profesion, ndërkohë që shumica e njerëzve që kanë një profesion të njëjtë mbarojnë aty ku është puna dhe shtëpinë e kanë si një qoshe çlose. Ju duket sikur keni mbartur punën në shtëpi apo jo? A ndodh kjo? Në fakt, duke qenë se ne jemi rritur bashkë, puna bashkë, çdo gjë bashkë, pa diskutim që edhe neve punën e mbyllim në një pikë dhe shijojmë pjesën tonë familjare, por sigurisht që idetë tona përshkojnë në të njëjtën rrugë. Dhe mendoj që kjo është gjëja më e rëndësishme, që përshkrimi i ideve edhe forca që neve japim njëri tjetrit është ajo çka neve na bën të jemi të dy në të njëjtën rrugë dhe në çdo moment të kemi të njëjtat ide. Dhe kjo është gjëja më e bukur që neve kemi. Unë jam njeriu më me fat në këtë botë, që kam një krah të djathtë shumë të fortë dhe mendoj që është vetëm fillimi në këtë rrugën tonë të gjatë të karrierës përpara. Edhe idetë kanë një autor dhe janë kreativitet. Besoj tani që flitet dhe për një punë pa paguar që bëhet në shtëpi apo jo. Po, atë e kemi, kreativitetin e kemi plot ide, edhe besoj se duke nisur nga ato idetë e vogla që kur ishim fëmijë, edhe derisa tashmë jemi rritur edhe secili është në profesionin e tij super i konfirmuar, ato idetë e vogla kanë filluar të krijojnë ide të mëdha, që kështu dhe idetë e mëdha tani besoj se në perspektivën më vonë do të jenë realiteti i një ëndre shumë të bukur. Sa domosdoshmëri ka skena shqiptare, teatrot shqiptar, jeta kulturore shqiptare për freskimin me talente, si e ke ndjerë ti këtë lloj nevoje? Unë mendoj që Shqipëria ka jashtëzakonisht talente, sepse të gjithë ne talente shqiptare kemi treguar veten në Europë, kemi treguar veten në teatrët më të mëdha të ndërkombëtare, do të thoja që kështu Shqipëria ka një super mundësi për të prodhuar talente, dhe pse mos shkojmë ne për të zbuluar këto, dhe pse nesër pas nesër kur një talent i ri që unë do të zbuloj sot do të jetë i famshëm, do jem shumë krenare që ta kem zbuluar unë dhe Anxhelo. Për sa i përket sektorit baletit, ndërsa
për sa i përket sektoreve tjera, sigurisht që do të jenë pedagogët dhe disiplinat e duhura për ta ndjekur këtë. Dhe duke e nisur këtë rrugëtim, mendoj që zbulimi i talenteve me jemi të gjithë të përbërë nga yjet, mund të mbaj patentën e disa artistëve më të famshëm nesër pas nesër në botë. Kur performojnë, ata janë edhe kritikat më të mirë të njëri tjetrit. Kemi provuar, dhe ta themi pse jo, kur bëhet fjalë së paku për shkollën, se kush shkon më mirë në mësime, pavarësisht nga mosha dhe radha që kanë fëmijët, ndihen konkurrent me më të madhin ose duan të ndjekin gjurmët e të madhit. Je ndjerë ndonjëherë konkurrent me motrën? Kjo ka qenë gjëja mirë, sepse ne duke qenë se jemi dhe gjinie kundërt, nuk e kemi pas rivalitetin, por ishim gjithmonë plotsonim njëri tjetrin dhe bënim rolin e familjes, pra shtynim njëri tjetrin dhe nuk e lenim njëri tjetrin që ne të bënim një pauzë ose të bënim një hap mbrapa, ishte gjithmonë ajo bashkëpunimi për të ecur përpara. Kjo mendoj që ka qenë një nga arsyet më të forta që ne kemi avancuar të dy paralelisht në botën e artit, duke qenë se është një rrugë shumë e vështirë dhe jo të gjithë munden, sidomos dy brenda një familje pastaj. Nuk ka motër të madhe mos të bëj pak si shefe, kur ka bërë shefe, më thuaj të drejtën, si ke kaluar me të? Me thënë drejtën, është instinktive, por ja kam kaluar mirë sepse me vetdije i kam lënë ato përgjegjësitë e mëdha që t'i bëj shefja edhe unë kam qenë më rehat. Anxhelo Muçollari, ndoshta nuk do t'ishte sot një yll baleti, sikur dikush të mos e zbulonte talentin e tij. Zbulimi ishte krejt e rastësishëm, Blerina Arbana, ishte pedagogja ime. Ajo ishte që më zbuloj si talent, më dha atë shtytjen dhe atë iniciativën e parë që është, le të themi që është e vështirë për çdo që të vendosësh të marrësh një rrugë shumë gjatë edhe një vendim për jetën tënde drejt rrugës së artit. Mendoj që kam bërë zgjedhjen e duhur, sidomos bashkëpunimi ose si të themi familja që e kemi brenda në familje baletin, që jemi vëlla e motër, dhe besoj që nga kjo ka marrë një mësim shumë të madh që të gjithë talentet dhe të rinj ka nevojë për atë spikatjen, mbështetjen, për atë nismën e parë, që të nisë një rrugë shumë gjatë dhe të marrë një vendim për jetën e tyre. Është bukur ta mendosh tani në kohë, natyrisht ke qenë fëmijë edhe shumë i ri, tani edhe këta që do të konkurrojnë do të jenë po aq të rinj, si e ndjer në atë reaksionin tënd, në atë alkimin tënd dhe çfarë po më do të mua, çfarë do bëj, cila do të jetë e ardhmja, sepse besoj tek të gjithë ata që marrin një rrugë ka kujtime të bukura për fillimin, madje edhe hezitime besoj. Ka pas shumë hezitime, ka qenë një zgjedhje e vështirë, sidomos në atë kohë që baleti nuk kishte këtë suport që ka tani dhe mendoj që të gjithë të rinj duhet ta shfrytëzojnë jo vetëm për baletin, për gjitha disiplinat që ne kemi hapur, ta shfrytëzojnë si një mundësi shumë të madhe për treguar veten ose për zbuluar talentin e tyre në këtë rrugë. Unë e kujtoj me shumë nostalgji, edhe ka qenë një nga zgjedhjet më të vështira të fëmirisë dhe sa do familja të shtyje, në fund ditës ti do pranosh veten që do ta bësh apo nuk do ta bësh atë zgjedhje dhe mendoj që në atë kohë mungonin sa do pak projekte të këtij niveli ose organizime të tilla që bëhen në ditët e sotme dhe mendoj që të gjithë duhet të shfrytëzojnë mundësinë sepse është për ata në fund ditës ta shfrytëzojnë këtë mundësi kaq të mirë për të treguar veten dhe për sa do ta provojnë kushdo. Si e ndjeve ti vetë në fillimet e tua sa kishe disi talent, kishe talent, si e ndjeve që ishe ndryshe, që bëje gjërat që të tjerët si bënin dot? Ishte tërheqja drejt artit, ishte pëlqimi drejt artit që ishin ato hapat e para sa do të vogla dhe të palexuara që unë kuptova që i përkisja asaj rruge edhe i përkisja botës së artit. Gjithashtu ishte emocioni dhe satisfaksioni që më jepte në angazhime sa do të vogla, ku gjithmonë e shifja veten me vizion dhe me një dritë të largët ku unë do isha sot e kësaj dite.
15 deri në 29 vjeç. Korça ishte qyteti i parë që neve vendosëm të startojmë. Duke qenë se ishte dhe kjo ambienti i dhjetorit, vitiri, afër Krishtlindjeve dhe menduam që le ta startojmë me Korçën të parën. Bora, ambienti dhe mendoj që do jetë një augur i mirë që do startoj me Korçën të parën dhe pastaj me të gjithë qytetet e tjera në Vlorë, në Shkodër, në Elbasan, të gjithë do jenë në njëjtën rrugëtim, do të jenë të gjitha fazat njësoj dhe në fund fare do të selektojmë të gjithë nga të gjithë qytetet, të gjithë artistët dhe të gjithë të rinjt më të mirë për të ardhur këtu. Sa do të vijoj si projekt, sepse në muaj të gjatë, muaj të tërë për të realizuar, apo jo? Po, në fakt ky projekt zgjat në kohë, sepse do të zgjasë 6 muaj, neve kemi pas fazën e parë për që jemi përgatitur dhe ne dhe stafi dhe organizimet e tjera që ka qenë muaj nëntor, do jetë muaj dhjetor, muaj janar, shkurt, mars dhe prill. Që kështu do kemi kohën plot për të zbuluar talentet do të kenë kohën plot për të regjistruar dhe sigurisht për të paraqitur në audicionet tona dhe për të ndjekur workshopet nga ne. Është planifikuar të zhvillohet në 3 faza, të cilat përfshijnë audicionin me të rinj, workshopin për të gjithë talentet dhe një gala përmbyllëse me talentet më të spikatura. Do të jetë një fazë kërkimore shumë e gjatë, sepse do të jetë një fazë audicioni në radhë të parë për çdo qytet ku neve do të njihemi me të gjithë talentet, sepse nuk është vetëm baleti, instrumenti, aktrimi, sepse mund të ketë artistë ose të rinj që janë në disa disiplina dhe nuk e kanë zbuluar asnjëherë veten se sa të aftë janë dhe përballë të gjithë të rinjve se çfarë mund të bëjnë. Që kështu në fazën e parë do të jetë faza audicionit dhe pastaj në fazën e dytë neve jemi një staf, siç jam unë, Anxhelo, që janë secili në kategoritë e ndryshme, neve do të japim workshop për të gjithë të rinjt, që të rinjt të mësojnë, të rinjt të edukohen, të rinjt të marrin një eksperiencë ndryshe nga ajo çka dinë dhe të gjitha këto do t'i performojmë më pas në një super gala që do të zhvillohet në Tiranë, duke u shpërndar trajnime, duke u shpërndar bursa, edhe duke u mbështetur talentet, pse jo në produksionet që do të bëhet më vonë. Mund të ndodhë që të ketë talente, por në atë moment konkurimi, gare, nuk do të kenë ndoshta performancën e duhur, mund të sillen gabim në mënyrën se si do ta shfaqin zontin e tyre. Çfarë masash keni marrë ju për të ndihmuar këta fëmijë të shfaqen? Bën mirë që e bëre këtë pyetje. Arti nuk do të trajtojmë si një garë, pra le të themi si një sport, kur është një garë vrapje dhe i pari fiton gjithmonë. Ne do i mbështesim të gjithë ato që kanë sado pak talent dhe të kenë mundësinë ta zhvillojnë dhe ta kultivojnë talentin e tyre. Kjo është dëshira më e madhe e gjithë stafit që ne sado pak dëshirë, ne ta mbjellim dhe të lindi një pemë e madhe në atë dëshirë. Mendoj që nuk duhet pasur as frikë, as kontraktime dhe as gjë, sepse nuk është një konkurs në pikpamjen e garës, por është një zbulim talentesh, ku të gjithë pjesëmarrësit do i hapet një derë shumë e madhe dhe do jenë pjesëmarrës në një zinxhir projektesh që do pasojnë pas kësaj përzgjedhje kaq të madhe. Prandaj do është zgjedhur gjithë harta e Shqipërisë, ku të kenë mundësinë dhe rrethet që kanë talente goxha, janë ato talentet e fshehura, që nuk kanë mundësinë as të bëjnë një workshop, të prekin një artist nga afër, të prekin një event nga afër, të kenë mundësinë të angazhohen në këtë projekt kaq të madh dhe të japin maksimumin e tyre. I mbështetur nga Agjencia Kombëtare e Rinisë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, ky projekt do të realizohet në 6 qytete të Shqipërisë, në Korçë, Shkodër, Durrës, Vlorë, Elbasan dhe Tiranë. Adela dhe Anxhelo, çfarë u premtoni këtyre talenteve që do të jenë pjesëmarrës? Ku do t'i çoni pastaj? Çfarë do të bëjnë me jetën e tyre? A do të ketë mundësira që ata të vazhdojnë të jenë pjesë e premierave, pjesë e skenave, pjesë e jetës kulturore? Si do të ndodhë nëse ata vinë, fitojnë dhe ecin përpara? Ai dhe është qëllimi jonë që kjo është një nisëm shumë e madhe që unë dhe Adela kemi marrë përsipër, duke pasur parasysh që ne kemi dhe kulmin e karrierës tonë dhe është një nisëm paralele.
Mendoj që në kujdesin tonë, dhe jo vetëm ne të dyve, po një stafi që ne po krijojmë avash, do ketë një rrugëtim shumë gjatë për ato artistë, sepse nuk është qëllimi vetëm finalizimi i këtij projekti. Kjo është nisma e diçkaje shumë, një zinxhir, një kalvarje shumë të gjatë, dhe do kujdesemi mirë sepse nga eksperienca personale të dyve, siç thash dhe më para, në brezin tonë kanë qenë shumë në mungesë këto, edhe kemi një boshlik nga fëmijëria jonë dhe mendoj që sado pak nga koha jonë, nga mundësitë, nga çdo gjë, ne të shfrytëzojmë dhe të ndihmojmë gjithë talentet e reja, ku ato të jenë një ombrellë të sigurt dhe të rriten të sigurt, të kenë atë mundësinë të shprehin veten.